Procesi i rindërtimit pritet që të ulte çmimin e qirave të banesave në Durrës, po ndodh krejt e kundërta. Dhe pse tashmë shumica e familjeve që dolën të pastreha nga tërmeti i 26 nëntori 2019 u rikthyen në shtëpitë e tyre dhe në një farë mënyre stoku i banesave me qira është i madh, nuk ka reflektuar farje në uljen e çmimit me qira. Ndonse kërkesa është ulur, pronarët që lëshojnë banesa me qira i kanë ngritur çmimet me afërsisht 30%. Tregu i pasurive palushme në qytetin e Durrësit ka filluar këtë vit me një trend pozitiv. Kjo për shkak sepse janë disa faktorë të cilët kushtëzojnë këtë marrëdhënie pozitive midis klientëve dhe blerjes së pasurive të patundshme. Së pari do të listoja përfundimin e procesit të rindërtimit. Kjo ka bërë që të rivendosen ekuilibrat apo balancat midis kërkesës dhe ofertës, për shkak se shumë banor rikthehen në apartamentet e tyre duke krijuar apo duke rikthyer stokun e disponibilitetit të apartamenteve. Gjithashtu kemi të bëjmë me kërkesat të shtuara nga qytetarët të huaj pra të vendeve të tjera, të cilët kërkojnë të blejnë dhe të investojnë në qytetin e Durrësit dhe le të themi zonën bregdetare të këtij qyteti. Krenar Bardhi, konsulent i pasurive të palueshme, thot se në dy vitet e fundit është rritur shumë vlera e apartamenteve me afërsisht 50%, kjo në zona të caktuara si qendra e Durrësit dhe zona e Volgës. Çështja është se shumë pronar apartamentesh japin çmimet e tyre bazuar dhe ndikuar nga rritja e çmimeve të produkteve të tjera, të cilat janë shumë karburanti, çmimeve të ushqimeve, barnave e të tjera. Pra, në momentin kur ka një trend rritës të çmimeve të tjera, sigurisht dhe kjo përkthehet në masën 15-25% edhe në çështjen e apartamenteve për qira. Gjithashtu, edhe në rastet e shitjes, kemi rritje të çmimit të shitjes të apartamenteve për shkak të rritjes të çmimit të hekurit, çimentos apo materialeve të tjera që shërben për ndërtim. Duhet të shikojmë dhe të jemi vëmendshëm edhe në një element tjetër, i cili është jo pak i rëndësishëm. Ka të bëjë me rritjen e çmimit të krahut punës. Procesi i emigracionit, i cili është një proces që ka ndodhur, le të themi, në masë nga Shqipëria dhe vendeve të BE-s, ka bërë që ata profesionist që kanë mbetur në Shqipëri të rrisin çmimet e tyre të krahut punës apo të shërbimit që japin, për shkak se ka ngelur të pak në numër dhe kërkesa, le të themi, është në rritje. Kjo reflekton dhe çmimin e punëtorëve, për shkakun nëse do të quajmë një punëtor. Nëse merrte 1500 lekë të reja në ditë, tani merr 2000-2500 lekë. Kjo reflekton në rritjen e kostos së ndërtimit të një apartamenti, një banese, një kapanoni e tjerë, dhe detyrimisht që do të reflektohet dhe në rritjen e çmimit. Një fenomen tjetër që është shfaqur vitet e fundit, ku shumë shtetas të huaj, kryesisht nga Rusia, Ukraina, Çekia dhe Italia, kanë blerë dhe kërkojnë të blejnë banesa në Durrës. Atëherë më parë çmimet në le të themi pjesën elitare, nëse do ta quajmë kështu, të qytetit Durrësit, çmimet kanë variuar nga 700-800 euro për metër katror. Sot një apartament apo një njësi e gjejmë me çmime, le të themi, 30-40% të rritur. Pra, një apartament ne në zonën e Durrësit, pra të shëditorës Tavlantja, e gjejmë edhe në masën 1500 euro për metër katror. Paka shumë dy fishi. Në varësi, diskutohet që ka disa element apo disa parametra që bëjnë përcaktimin e çmimit të një apartamenti, që nuk është vetëm rritja e çmimit, por arredimi e tjerë.
Ekspertët paralajmërojnë se sepse vendi është drejt shpopullimit në mas, pritet të ketë sërish rritje të çmimit të pasurive të paluajtshme. Tani, kemi një shprehje të vjetër popullore që thotë që nuk humbet ai që blen, humbet ai që shet. Dhe si rezultat edhe përgjigja ndaj pyetjes tuaj ka të bëjë me një vazhdimsi të kërkesës për të bler apartamente. Sigurisht që është rritur, le të themi, pretendimi apo le të themi shija për të bler apartamente cilësore, të orientuara mirë, apartamente të cilat kanë një pamje të bukur apo apartamente të cilat ofrojnë facilitete siç është parkimi, zonat e shërbimeve poshtë në shesh pushim poshtë apartamentit e tjerë. Por blerjet nuk janë ulur. Kjo për shkak dhe të dy fenomeneve të rëndësishme që do t'i quaj unë, ka të bëjë së pari me shtetasit e huaj të zonës nga lindja, polak, çek, rus, ukrainas, të cilët vinë të blejnë në qytetin e Durrësit për të pushuar vetë apo dhe për të investuar, pra për të rridhën me qera. Dhe pjesa tjetër, faktori dytë, ka të bëjë me shtetasit e vendit të fshinj italian, të cilët zjedhin të kalojnë periudhën e jetës tyre pas pensionit, duke jetuar në Shqipëri, duke bler apartamente dhe të jetojnë me të ardhurat që kanë nga pensionit tyre në shtetin italian.